Zoja drejtuese seancës, kërkova fjalën për procedurë lidhur me një çështje që u diskutua seancën e kaluar. Dhe që mendoj që grupi parlamentar i Partisë Demokratike do ta ketë reflektuar ose do duhet ta reflektojë në momentin e depozitimit të përbërjes së komisioneve të përhershme parlamentare. Për ta sqaruar dhe që tjetë objekti punës përhershme, është që parashikimi rregullores ka sankcionuar që deputetët e opozitës bëjnë pjesë vetëm në një komision, parlamentar me përjashtim të komisionit të integrimit. E drejta për qenë dy komisioni është dhënë mazhorancës për të garantuar shumicën në se cilin prej komisionit. Partia Socialiste e Shqipërisë është e vetmja, është e vetmi grup parlamentar që është në këtë shumicë, dhe të gjithë deputetët e tjerë që nuk bëjnë pjesë në grupin parlamentar të Partisë Socialiste janë në opozitë. Dhe për të ruajtur këtë balanc, do t'i kërkoja grupit parlamentar të Partisë Demokratike që deri në seancën pasardhëse të ndrejshi ndonjë gabim që mund të jetë bërë ku një deputet është vendosur në më shumë se dy komisione, dhe besoj që këtu bien dakord dhe besoj që edhe deputetët tashmë të regjistruar si deputet pavarur që nuk bëjnë pjesë në grup parlamentar, flas këtu për katër deputetët që përfaqësojnë grupin ose që përfaqësojnë partinë Lëvizja Socialiste për Integrim apo Partinë Socialdemokrate, dhe ata të depozitojnë brenda kohës së përcaktuar nga kryetaria e kuvendit propozimet për tu repartizuar nëpër komisione përhershme parlamentare. Dhe e fundit të dua ta falenderoj opozitën për dakordsinë që patën dje për të shkuar, për të ecur përpara në këtë seancë ku çdo deputet do të ketë kohën e përcaktuar nga neni 48, pra 10 minuta për të diskutuar mbi programin e qeverisë dhe përbërjen e Këshillit të Ministrave. Faleminderit. Faleminderit zoti Balla për vëmendjen. Po zoti Alibe. Së pari nuk ka nevojë për asnjë lloj falënderimi për atë të dieshmen, sepse nuk bëhet gjë tjetër veçse respektuat rregulloren. Më në fund, për njërin nga çështjet. Dhe për ta marrë vesh të gjithë, edhe juve dhe ata që na dëgjojnë, një nga kërkesat që kishim ne vetë, që diskutuam e që dha edhe mundësit, ishte që programi i qeverisë, ai që do diskutohet sot, i cili është i panjohur për deputetët po e po, sepse vetëm dhe u shpërnda, po mbi gjitha për qytetarët, do duhet kishte një minimum kohë, paktën 2-3 ditë, sa publiku të njihej e mbi gjitha deputetët të njiheshin. Për sa i përket kërkesës lidhur me përbërjen e komisioneve, kërkesa jon, zonjë nderuar, është paraqitur tek ju. Bazuar në rregulloren e parlamentit, është bërë shpërndarja e deputetëve. Tani nëse juve keni synim, dëshirë për të kufizuar antarësinë e opozitës, për t'i hequr numrat opozitës, siç e keni bërë zakon në fakt që 25 prill, kjo është çështje që s'ka për të ecur. Deputetët tan janë këta, janë të shpërndarë në komisionet përkatëse në përputhje me rregulloren. Është çështje tjetër nëse juve zgjeni gjuhën me njëri tjetrin. E pastaj se kush është shumic, të tjetër kush e ka vendosur. Pastaj nëse është e gabitur, kjo është histori që do të diskutohet. Jo vetëm këtë seancë, por me sa unë parashikoj gjatë gjithë kësaj legjislature. Ne kemi paraqitur kërkesën, është e depozituar, është e vistuar dhe nga ana juaj. Zgjidhni hallet me njëri tjetrin, po jo duke rënë qafë opozitës.